Surja Ibrahim Mekase 52 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit Elif, Lam, Ra Këtë liber ta kemi shpalur ty o Muhammed Për t'inzjer njerëzit me lejen e zotit të tyre nga erësira në dritë në rrugën e të plot fuqishmit, të denjit për çdo lavd. Allahut, të cilit i përket gjithçka që gjendet në qiej dhe në tokë, mjer mohuesit për dënimin e tmerrshëm që i pret. Mjer ata që jetën e kësaj bote e duan më shumë se atë të botës tjetër, që largojnë në njerëzit nga rruga e Allahut dhe dëshirojnë ta shtrembërojnë atë. Ata janë në humbje të madhe. Ne, nuk kemi quar as një të dërguar, përveç se në gjuhën e popullit të ti, për të shpjeguar atyre shpaljet e zotit. Allahu, e shpje në humbje, këtë doj, dhe e udhëzon në rrug të drejt, këtë doj, a i është i plot fuqishmi dhe i urti. Ne, e dërguar musajnë me shenja tona dhe i thamë nxirre popullin tënd nga errësira në dritë dhe përkujtoju atyre ditët e Allahut. Vërtet në këtë ka shenja për çdo njeri që është i durueshëm dhe falendërues. Kujto kur Musa i tha popullit të vet. Kujtoni dhuntin që ju dha Allahu kur ju shpëtoi nga populli i faraonit, që ju mundonte me torturat më të rënda, duke vrarë djemtuaj e duke ju alën gjallë femrat. Kjo ka qenë një sprove madhe për ju nga Zoti juaj. Kujtoje kur Zoti juaj kumtoi. Nëse tregoheni mirnjohës, un do t'ju ashtoj edhe më shumë begatitë e mia. Por nëse ju mohoni mirësitë e mia, atëherë dijeni se dënimi im është i rëndë. Dhe Musa i tha: Nëse mohoni ju dhe të gjitha ta që janë në tokë, Dijeni se Allahu është vërteti vetë mjaftu dhe plot lavdi. A nuk ju ka ardhur lajmi për ata që kanë qenë para jush? Për popullin e nuhut, fiset ad e themud, dhe për ata pastyre. Vetëm Allahu i di ata. Të dërguarit e tyre, usodhën shenjat e qarta, por ata vinin duart në gojë me tallje dhe thoshin: Ne nuk besojmë në mesazhin tuaj. Ne kemi dyshim të madh ndaj ja asaj që na thrrisni ju. Të dërguarit e tyre u than: Vall, a mund të dyshohet në Allahun, krijuesin e qiejve dhe të tokës? Ai ju thret juve për t'ju falur disa gjunahet tuajet dhe që t'ju lërë deri në afadin e caktuar. A ta thanë, ju jeni vetëm njerëz si ne. Ju dëshironi të na shmangni nga ajo që kanë adhuruar të parët tan. Andaj, na sillni prova të dukshme. Të dërguarit e tyre u thanë, Ne jemi vetëm njerëz si ju, por Allahu i adhuron hirin e ti ku i të doj prej robërve të vet. Ne nuk mund t'ju sellim prova pa urdhrin e Allahut besimtarët le të mbështeten vetëm tek Allahu. E përse të mos mbështetemi tek Allahu, kur ai tashmën na ka treguar rrugën e drejtë në të cilën po ecim. Ne do t'i durojmë për ndjekje të uaja e ata që besojnë, le të shpresojnë vetëm tek Allahu. Më huesit u than të dërguarve të tyre, ne do t'ju dëbojmë nga vendi yn, ose do t'ktheheni në fen ton. Atëherë, Zoti u shpalli të dërguarve të vetë, ne do t'i zhdukim keqë bërsit, e pas tyre do t'ju vendosim në tokën e tyre. Kjo është për ata që kanë frik nga qëndrimi parameje për gjykim dhe i tremben premtimit dënimit tim. Dhe të dërguarit, kërkuan dim nga Allahu kurse kokfortët kryelartë u shkatruan. Pastyre është gjehenemi, ku do të pin të qelbur, të cilin do të gjerbin e nuk do të mund të gëltisin. Vdekja do të vijë atyre nga të gjitha anët, por nuk do të vdesin. Ata i pret një dënim i rëndë. Dhe pra e atyre që nuk besojnë, zotin e tyre I shëmbëllen hirit Të cilin e shpërndan era në një dit të stuhishme Ata nuk do të kenë as një dobi nga veprat që kanë punuar Kjo është humbja e madhe. Val A nuk shëhti se si Allahu ka kryuar me urtësi qijet dhe tokën? Nëse dëshiron, a i mund të ju zhduk ju dhe të siel një popull të ri kjo nuk është punë rënd për Allahun fuqiplot. Të gjithë do të dalin para Allahut. Atëherë, ata që kanë qenë të përulur do të thonë atyre që kanë qenë kryelart. Ne kemi qenë i thtarë tuaj, a do të mund të lehtësoni ju prej nesh diçka nga dënimi i Allahut? Ata do të thonë, si kur të në kishte u dhëzuar Allahu në rrugën e drejtë, Edhe ne do t'ju kishim udhëzuar ju. Rënkojm apo durojm, për ne një soi është, nuk do të ketë shpëtim. Dhe kur të marr fund puna, djalli do të thotë: Vërtet Allahu ju bëri një premtim të vërtet, Edhe unë ju premtova, por ju mashtrova. Unë nuk kam pasur kur farë pushtetin bi ju. Unë thjesht ju thira, e ju mu përgjigjët, prandaj mos më qortoni mua, por qortoni veten. Unë nuk jam shpëtimtari juaj, e as ju nuk jeni shpëtimtarët e mi. Unë tani e mohoj që më bëtor tak me Allahun në adhurim. Vërtet, keq bërë si do të kenë një dënim të dhemshëm. Ndërsa ata që besojnë dhe bëjnë vepratë mira, do të pranohen në kopshte në për të cilat rjedhin lumej, dhe ku me leje në zotit të tyre, do të banojnë për herë. Atje do të përshëndeten me fjallën Selam. Val, a nuk e she se si Allahu e përqas fjallën e mirë me pëmën e mirë, e cila rënjën e ka të fort në tokë, kurse degët nga qieli. Me leje në zotit të saj, pema jep fruta në qdo kohë. Allahu u tregon regon shembu i njerëzve, që tua dhën veshin. Fjala e keqe është si pema e keqe me rënjë të shkullura e pa qëndrushme për eksistencë. Allahu i forcon besimtarët me fjalë të qëndrueshme në këtë botë dhe në botën tjetër, kurse keqbërësit i shpije në humbje. Allahu bën qëtë dojë. Valë. A nuk ishe hata që dhuntin e Allahut e kanë ndruar me mohim dhe e kanë siel popullin e tyre në shtëpin e shkatrimit? Ata do të digjen në gjhenem, e sa vend banimit të mershëm është aji Ata kanë triluar Zotat të rem si ortak të Allahut për t'i larguar njerëzit nga rruga e ti Thuaj, kënachuni, se përfundimi juaj është Në ziarr thoa ju robërve të mi, të cilët besojnë, le të falin namazin dhe le të japin fshehurazi dhe haptazi nga ajo që uakimë dhën ne para se të arri dita në të cilën s'ka as trekti, as miqësi. Allahu është ai që ka krijuar qiejt dhe tokën. Ai lëshon ujë nga qielli e në përmjetin zjerë fruta si ushim për ju. A i, i ka vë në shërbimin tuaj, anijet, që me lejen e ti, ju të lundroni me ato në përdete. A i, i ka kryuar glumejt për dobin tuaj, e po ashtu edhe dielin dhe hënën, që le vizin vazhdimisht, a i, i ka vë në shërbimin tuaj, natën dhe ditën. A i, ju jeb gjithë shka që i kërkoni, edhe nëse përpikjeni ti numuroni dhundit e Allahut, nuk do të mund ti numuroni dot. Njeriu është vërteti pa drejt dhe mos mirë njohës. Kujtoje kur Ibrahimi tha, o zoti im, bëje të sigurt këtë qytetë, dhe më ruaj mua dhe pasardhësit e mi nga adhurimi i idhujve. O Zoti im, Ata kanë shmangur shumë njerëz nga rruga e drejtë. A i që më pason mua, është i fesime, ndërsa për atë që më kundrështon mua, ti, me të vërtet i e falës dhe më shirë plotë. O, Zotë i ynë, unë kam vendosur disa nga pasardhësit e mi në një lugin që nuk mbilet, a fër shtëpistë të ndetë shenjtë që të falin namazin. Pra ndaj, bëj që zemrat e njerëzve të ndjejnë dashamirësi për ata dhe jepu fruta me qëllim që ata të të falenderojnë. O Zoti i ynë, ti e di vërtet çfarë fshehim e çfarë shfaqim hap tazi. Allahut nuk i fshihet asgjë, as në tok, as në qiell. Qoftë lavdëruar Allahu, i cili në pleqëri më dhuroi Ismailin dhe Ishakun Vërtet Zoti im i dëgjon lutjet O Zoti im Bëj që unë dhe pasardhësit e mi Të kryem për her namazin O Zoti yn Na i prano lutjet O Zoti yn Më fal mua Prindrit e mi dhe besimtarët në ditën kur do të jepet zhlogari mos me ndo kur se si që Allahu nuk e vëren atë që bëjnë keqë bërësit. A i vetëm u ashtyn dënimin, deri në ditën kur sytë e tyre do të zgurdulohen nga të merët që do të shohin, dhe duke vrapuar me kokë lartë, nuk do të mund t'i lëvizin sytë, ndërsa zemrat e tyre do të jenë të zbrasta nga të meri. Ti, o Muhammed, para lajmëroj njerëzit për ditën që atyre do të vi i dënimi. E keq bërësit do të thonë, o zoti ynë, na lër edhe për pak ko. Ne do t'i përgjigjim i thirjes të dhe do t'i pasojmë të dërguarit. Por atyre do t'u thuhet, val, a nuk betoheshit më parë se s'do të kishte zhdukje për ju? Ju banuat në vendbanimet e atyre që e kishin ngarkuar veten me gjynahe, dhe e kishit të qartë se si kishim vepruar me ta, dhe ne ju kishim të reguar shumë shembuj. Ata kur disin dredhit e tyre, por Allahu i di dredhit e tyre. Edhe si kur prej dredhive të tyre të shembeshin malet, ata nuk do t'ja dalin ban. As mos me se Allahu nuk do t'u ambaj premtimin e vetë të dërguarve. Allahu e vetë të dërguarve është vërtet i plot fuqishëm dhe i Zoti për shpagim. Ditën kur toka do të ndrohet me tokë tjetër, por edhe qiejt, të gjithë do të dalin para të vetmit dhe nga dhënjuesit Allah. Dhe atë ditë do të shohësh keq bërë si të lidhur në pranga. Robat do të kenë prej katrani. E zjarri do t'u ambështjel fytyrat. Kështu do të jetë në mënyrë që Allahu të shpërblej cilin do për atë që ka punuar. Allahu është vërtet i shpejt në logari. Ky kuran është shpalje e qartë për njerëzit, me qëllim që ata të marin para lajmërim në përmjeti që ta din se Allahu është një zot i vetëm dhe që të këshilohen njerëzit e menëshurë.